Nga 1 janari i vitit të ri 2020, të punësuarit në arsim do të marrin paga më të larta për 10%. Sindikata e Arsimit dhe Shkencës, së bashku me Ministrinë e Arsimit, arritën marrëveshje të pranueshme për të dyja palët. Sipas marrëveshjes, Sindikata e Arsimit pranon rritjen prej 10% për të punësuarit në arsim, ndërsa Ministria e Arsimit pranon që rritja të fillojë prej 1 janari të vitit 2020. Ministri Ademi tha se të punësuarit në arsim meritojnë paga dhe më të larta, por për momentin këto janë mundësitë e ofruara. Është marrë vendim për ngritjen e pagave për 10% llogaritur nga 1 janari i vitit 2020. Mendoj se në këtë mënyrë, me këtë vendim të qeverisë, të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, në partneritet të plot me përfaqësuesit e SASHK-ut, po japim kontributin tonë serios në kthimin e dinjitetit të profesionit të mësimdhënësit. Ademi shtoi se në 3 muajt e ardhshëm nuk vjen parasysh rritje e re e rrogave, për shkak se sipas tij kjo rritje konsiderohet si një kapërcim historik. Ndërsa kreu i SASHK-ut Jakim Nedelkov tha se kjo marrëveshje është vetëm piknisje për kërkesat e tjera që kjo sindikat i ka dorëzuar deri tek Ministria e Arsimit. Kjo që sot arritëm është vetëm një fillim i bisedimeve të reja dhe marrëveshjeve konstruktive, sepse sot hapëm edhe tema tjera shtetë që janë dorëzuar deri tek ministria. Kjo që për momentin është 10% nuk do të thotë që edhe në të ardhmen do të mbes ashtu, por tani vlerësuam se nuk është e mundur të arrijet zgjidhje tjetër. Në kërkesat e tjera të SASHK-ut qëndrojnë edhe kërkesa për ndryshimin dhe plotësimin e kontratave kolektive për arsimin fillor dhe të mesëm, kompensim për transportin e mësimdhënësve, regres për pushim vjetor, pagesë për orët shtesë mësimore, revidimi pagesës së orëve për mësim të kombinuar e të tjera. SASHK-u që nga fillimi i vitit shkollor 2019 kishte kërkuar rritje të rrogave për 25% dhe që e njëjta të fillojë nga 1 janari i vitit të ardhshëm.